Po që një vetë e 3 muj, as nuk ecë, as nuk fol djali. Pastaj i dha diçka të gabume ato gjatë qëndrimit në spital, gjë, kur të smundet e Vladi, shembët një botë mi kry. Manipulun, ma trafikun djalin në Francë. I lajmërova, i denoncova, këtë, s'ka ligj, s'ka shtet, s'ka kur që. Sipas ty, në njerë do të me vdek, pastaj me të koj. Nuk mundet prej një gripi, më nalë të folit, më nalë ecja. Ty është dhënë ilaçet gabume, u konë si drita djalin, kur e kërë ka ecë, kur e kërë ka fol. Zotri Gjon, përshëndetje. Përshëndetje, Si mirë se jeni? kjo. Që gjallë, mirë. Mirë se ju gjeta. Mirë se erdhët. Unë sot jam nis për dele, po fatkeqësisht nuk pe bujna për dele, me qenë se ju keni një shqetësim tjetër. Po, e vërtet. A mundemi mu uli dhe po bisedojmë? Po, mundemi, shlirë. Gjon, qysh jeni krejt rahat? Vallahi, Nas. qysh të gjallë, qysh të gjallë, qysh të gjallë. Me djalë shumë të lashëm ka dalë, qysh të si në fshat jeta. Pse me djalë? Po që një vetë e 3 muj, as nuk ecë, as nuk fol djali. Ne e qumë për një grip që kjo kë, me 26 mars, vitit kalum. Në 3 ditë të para nejtin në neurologji, i ra sheqeri, u shfaqen konvulsionet, pastaj i dhanë diçka të gabume ato gjatë qëndrimit në spital, gjë që edhe kur e kthym në intensiv, ata tha ishin kapi ilaçe të gabume, po pastaj e e mlun. Nejt edhe 2 javë tjera në intensiv, gjendja veç ju përkeqësojke, e quva në Turki, Turqit e konstatun që i kanë dhonë një farë vigabatrin, një farë ilaçi, e ktheva për Turkis, apet që kë, apet pa sukses, pastaj kur të smundet e Vladi, shembët një botë mi kry, manipulun, ma trafikun djalin në Francë, i lajmërova, i denoncova, këtë, s'ka ligj, s'ka shtet, s'ka kur që. Që sa kohë ballafaqoni me këtë situatë? Po tash po i vjen një vjet e 3 muj, një vjet e 4 muj. Dhe me thonë, e keni nisë të për në QKUK për një grip, Për një grip dhe i ka një zakonshëm, ilaçe gabim. për një grip zakonshëm, pastaj e kanë leju mi ra sheqeri, edhe ju kanë shfaq konvulsionet, pastaj është shkaktu dëmtim të runë nga toksiciteti i vigabatrinës. Edhe për këtë, unë e kam dokumentin në gjuhën turke, që mundën me përkthy kush do koft, edhe ato konfirmohet se me 15 prill 2025, konfirmohet çka është bo në QKUK. Dokumenti është bo 3 ditë pas arritjes në Spitalin Universitar në Stamboll. E keni paraqitur rastin, po? Pa ku me paraqitë, të pas të avokat. Unë e kam paraqit rastin tjetër për trafikim që ma kanë bo në mujin qershor, me 9 qershor, kur kam shku në Francë, po policia e Tusin një pjan e ka lanë në rastin aty për aty, se ka transformu në gjykata, se hiq, se ekziston ligji, janë njerëzit lidhur me krimin, lidhur me paron, dhe s'jonin për kur gjë. Dhe tash si është djali? Sa vjeçar është? Tash është 4 vjet e Si 6 muaj, 7 muaj. Si e ka gjendjen? Gjendjen e ka njëjtë, as nuk let, as nuk ec. Kështu han, pin. Me kuptu, kupton ka pak, po më përmirësu, që shu kam për para, jo. Është shumë e rëndë për prinde. Që sa e rëndë, për ditë po do të me qu në Prishtinë, në fizioterapi, në logopedi, në hidroterapi, ilaçet e shtrejta, po do të pi Kroacisë mi afru ilaçet, se Ministria e Shëndetësisë e lënë me vdek sa për që ja siguron ilaçet, po do të pej Kroacisë, e kam motrën në Kroaci, ja siguron ilaçet atje, ja blejnë atje. Apo mund të shmja dole, apo ki ndihma ka pak? Po më ndihmoj familjarët, për para më kanë ndihmu edhe tjerë, për apel, për Turqie, për para kur u kanë akcioni, tashti po më vjen edhe zarë se gjendja e djalit unë e kam pas në Turqi nuk ka përmirësu, po përmirësimi po shkon minimal. Kur kam shku në ministri me kërku për më ndihmu me që në Turqi, ka thonë s'na ke prit neve me nis, është konë ato në kabinetin e ministrit, një tash është deputet, mu jo përmend me emër, një farë Rrugaçi, e Gëzon Azemi, ka thonë, jo mëre, ti e shku kryen veti, u desh neve më sipas ty në njerë do të me vdek, pastaj me të kojt. Parë ministria se ka nimu heq, komuna më ka nimu, komuna Lipjanit, mundësit e veta, edhe njerëzit vullnet mirë, Halil Kastrati e plot humanist të vendit tonë, Po dhe jashtë vendit, unë në diasporë. A ka arriti landa në gjykatë me jo, jo, jo. Sa po është kostoja e ilaçeve që e keni po, çdo muaj? Veç me ilaçe dhe me terapia që i merr, fizioterapi, hidroterapi, logopedie, këto këtë po tina për privat, pa i bova ki, aden, bova ki 1000 euro mujnë së qatë, aden. Veç me ilaçe? Jo veç me ilaçe, po këtë komplet, po, me terapia dhe... Me çue, me ardhe, tash ti po. na jetojmë fshat, du me shku me ardhë, këtë dita shkon, asë më punon njeri, dhe që shto shtirë, shumë shtirë. Po, 1000 euro veç më shkoj pa. Gati 1000 euro shkojnë në mujë, po mu më nimon motra, më nimon, më nimon vllau, më nimon familjarët e ngushtë, e, Ka nimu edhe djali vllaut e kam në Amerikë, ka nimu familjarët e ngushtë, po edhe të tjerë që shtregova ma herët, në MRI-n turke që kam letrën mrena, shkoj për një sekund ta bi, ato thot që damtimi i është shkaktu nga toksiciteti vigabalitrinës. Neurologu përkatës që janë konë këtu në QKUK, e mohojnë që i kanë dhonë një tillë, tashti, Unë e kam letrën që i është dhonë, unë kam tentu me denoncu për qëtë rast QKUK, po du me pas të avokat, me pas në mjete, se nuk e, e landën nuk e merr në shqyrtim, nuk mujnë me ngrit padi, pa pas të avokate, po shkurt shqip, s'të merr dorë kush, se ai e mohon, se në fletëlëshimin që e ka Diego prej spitalit, është e kundërta me ato shka është bo n'praktikë, sepse unë kam qenë ato, unë s'kam qenë as i verbër, as shurdh. Dhe më thonë, unë e kam një dhe kam po, jam konë që ato prezent, i është dhonë me datë gabume, krejt shka i është dhonë djallit, Turqia e qetë i është dhonë të gabume, këta s'e kanë shkru, i kanë dhonë ilaçe s'e kanë shkru, se fundi fundit nuk mundet prej një gripi m'ju nalë të folit, m'ju nalë ecja. I është dhonë ilaçe të gabume, edhe e kanë marrë në qafë djalin tem, sikur që i kanë marrë shumë në qafë, secili ka hallin e vet, edhe tash që shka farë vujtje, u konë si drita djalin, kur e kërka ecë, kur e kërka folë, në vend që mu rrit me shiju fëmijërinë, një vit e tre muj, as nuk ecë, as nuk folë. A është gjendje që përmirësohet kështu që po thonë mjekët? Po dëmtimet neurologjike nuk jep kërkush garancion se dëmtimet neurologjike veç mrekullia të madhit Zot se problema është unë normal shpresat i kam besoj mrekullinë e Zotit po dami është jashtëzakonshëm dami është jashtëzakonshëm Djali as s'mun gjen një smok me kap me dorë me ushqy me me na, do me thonë, do të me ushqy me afru te goja. Po pas ku, vazhdim. Në fillim edhe e ka pas sondën, po shyqyr Zotit që ajo ju arrit, sonda ju jek, u po gati në muja 10 ju ka jek sonda, tash ti ushqehet nga goja, se në fillim ka pas sondë, sondë, Sonda është që i vnohet në hundë edhe ato veç me ushqime të lëngta. Po tash ti hanë edhe të ngurta edhe të lëngta, po përmirësimi është i vogël, shumë i vogël. Momentin që s'mund me ecë, s'mund me fol, ka pak rrotllohet nëpër shtrat, pak u përmirësu mund me nejtë ka pak ulë, po. ama jo minimal është, minimal është. Çifut, i pa shpirt, përfiton kurriz të fëmisë. Edhe këta shlirë transmetuar. Faleminderit shumë për S'ka pse.